Vazhdon tradita aktivitetit Pultin Fest, një tradit kjo rënjëllësur në vite nga banorët e zonës dhe mbështetur tashmë çdo vit nga bashkia Shkodrës. Në fjallën e ti, nën kryetari bashkisë Shkodër, Arben Gjura, i shprehi vlerësimet e ti për mikpritjen traditat dhe mrekullit natyrore të zonës e Pultit. Nevoja sigurisht më zhvillu nga bazin atë shpërndana, por më vjen shumë mirë që në fund fundit ne në lidhë prap një dashni shumë e vjetër, dashni e cila është betonu përjetësisht në që ose mund të them për këtë vend, edhe është betonu për i këtyre burrave, cilët kanë lanë gjanë ma shtrejt që kanë pasë jetën për vendin e vetë të planit e kretë dugazinit. Sigurisht që kjo është edhe fati jonë që kena pasë të pakten me ju lanë respekt dhe mu për ullë para këtyre burrave, para që ka kanë banë për dugazinin, por nuk është dhe zdohet me ka një përullje që kujtohet vetëm një herë në vjetë dhe nuk në obligon asë gjamë atëpër. Gjithë djemë të dugazinit, po dhe vajzat kur thëmë djemë, kudo që janë, duhet menojnë edhe të bajnë shumë atëpër për këtë zonë. Ashtë një mrekulli, është një mrekulli, e cila duhet me ju vunë që ose mund të thëmë dispozicion tonë Shkodrës e tonë Shqipnisë, për më ardhë mu pa, mu vizitu e mu me marë gjithë shkatë mirë që ka për e këti vali. Ndërko, Tom Marku, administratori njësis Pult, foli për gjurajt e planit aty ku ngrihet memoriali dëshmorve të dugagjinit dhe përkujtoj luftën me pushtuesit Malazez në vitin 1915. Përkujtojmë 105 vjetorin e luftës e planit të korrikut i 1915. Kjo luft i kushtoj shtrejt popullit herik plan gjurave, duke rënë 75 luftuar, ku mosha mesatare e tyre ishte 30 vjeq. U moren peng me meçpeni nga shala, Mark Sadria nga të plana, bajraktari i gjanit Nik Quni, si dhe meshtarin nga mirdita Mark Preka. Sot këta luftuar që dhe njetën lullet rinis, për liri, për adhe, emrat e tyre skalitën krysh dhe lapidarë, dhe është detyre se cilit prej nesh t'i kujtojmë dhe t'i nderojmë. Përfaqësues të bashkisë së Shkodrës, familjarë të dëshmorëve dhe përfaqësues të komunitetit vendosën kurora me lule dhe bën homazhe për ata burra që dhanë jetën e tyre për këtë zonë.